Në seancën e fundit të kuvendit komunal është dorëzuar buxheti për vitin 2024. Si shkasi ndryshimit të ligjit të pagave, është rritur edhe buxheti për kategorinë e mallrave e shërbimeve. Si rjedhoi, buxheti i Ferizajt për këtë vit është rritur ndërkaq në investime është zvogluar. Detajet e situatës financiare ka dhënë drejtoria e financave se Sebahat Ajeti Sadiku. Sa i përket buxhetit për vitin 2024, në fakt, buxheti në total ka rritje krahasuar me buxhetin e vitit 2023. Do thotë, buxheti për vitin 2024 është gjithsej 41.184.000 euro, që i bie se krahasuar me buxhetin e vitit 2023 ka rritje për afër 3 milion euro. Mirpo ajo që ka vlen të theksohet është se kjo rritje prej 3 milion eurove është fokusuar 90% në kategorinë e pagave dhe mëditjeve. Pikërisht për shkak të ligjit të buxhetit, të pagave, faktikisht ligjit të pagave për zyrtarët publik. Dhe e veçanta e këtij buxheti është se për vite me radhë Ferizaj do të ka pasur vazhdimisht rritjen për kategoritë ekonomike të buxhetit. Mirë po për vitin 2024, edhe pse kemi rritje prej afër 3 milion euro të buxhetit në total, kategoritë e investimeve kapitale do të janë më të ulta qysh nga 2017-a që kemi bërë krahasimet. Ndërkaq, vetëm kategoria e mallrave dhe shërbimeve është rritur për 500.000 euro, si dhe kategoria e pagave dhe mëditjeve. Kurse kategoritë shpenzime komunale, subvencionet, si dhe investimet kapitale që i prekin dhe të direkt qytetarët për projektet investive në komunitetet apo në lagjet ku ata jetojnë, si dhe në fshatra, janë më të ulta për vitin 2024 për afër 700.000 euro. E blenë të theksuat të kjo se edhe për kunder që ne kemi tentuar të kemi një rritje të investimeve kapitale për vitin e ardhshëm, përsëri do të nuk kemi pasur të mbështetjen nga institucionet më të larta, nga qeveria e Kosovës, që të kemi një rritje më të madhe pikërisht për shkak të investimeve kapitale. Pra, investimet kapitale për vitin 2024 do t'jenë 19.337.000 euro, kurse për këtë vit i kemi 12.114.000 euro. Si shkasi këti buxheti, më së shumti dëmtohen projektet kapitale apo investimet e ndryshme? Buxheti për vitin e ardhshëm nuk është se premton shumë për investime kapitale apo për projekte të reja. Megjithatë, ne jemi munduar që të kemi në fokus të veçantë projekte të cilat janë më me prioritet ndaj qytetarëve, po ashtu kemi edhe projekte të cilat veç se qytetarët kanë vendosur në vitin 2021, do thotë janë projekte të cilat kryetari i ka në platformën qeverisë për këto 4 vite. Jemi munduar që të inkorporojmë pothuajse një pjesë më të madhe të kërkesave. Megjithatë, sa kemi arritur, nuk mund të them se jemi të kënaqshëm edhe ne me të gjitha këto projekte që kemi munduar të inkorporojmë në buxhetin për vitin e ardhshëm, sepse e dim që kërkesat e qytetarëve janë shumë më të mëdha se sa buxheti që mund të përmbush këto kërkesa. Po faktikisht nuk mund të them që kemi ndonjë përkraje shumë të madhe, do të thotë sa i përket projekteve investimeve, nuk kemi ndonjë projekt të cilin mund ta veçojmë që kemi një mbështetje të tillë nga qeveria. Jemi munduar se sado që i vogël është buxheti për komunën e Ferizajt, sepse nuk do duhej të ishte në këtë vlerë, do duhej të ishte më i lartë. Megjithatë, ne jemi munduar që brenda këtyre mundësive buxhetore të inkorporojmë kërkesat e qytetarëve, të inkorporojmë projekte të cilat janë më me rëndësi për qytetin, përfshirë këto edhe pjesën të cilën e kemi në platformën qeverisë së. Rreth buxhetit, nesër do të ketë diskutim publik me qytetarë duke filluar prej orës 10 në sallën e kuvendit.